Astronomët paralajmërojnë se yjet po zhduken nga qielli para syve tanë. Një studim i ri tregon se qielli po bëhet deri në 10% më i ndritshëm çdo vit. Për shkak të kësaj, një numër i madh i yjeve që dikur ishin të dukshëm, tani janë të fshehur. Ndotja nga drita që zvoglon dukshmërinë e yjeve po rritet shumë shpejt nga sa prisnin shkencëtarët edhe përkundër përpjekjeve për ta kufizuar atë. Ndotja nga drita mund të ketë pasoja drastike, jo vetëm për dukshmërinë e qiellit të natës, por edhe për mjedisin me ndikime negative në sistemet biologjike të kafshëve dhe njerëzve. Studimi analizoi më shumë se 50.000 vëzhgime nga shkencëtarët në mbar botën, të marra midis viteve 2011 dhe 2022. Qëllimi i studimit ishte të kuptonte plotësisht shkallën e problemit të shkëlqimit të qiellit ose dritës difuze të qiellit gjatë natës që ndodh për shkak të njeriu që shkakton ndotje, shkruan Independent. Deri më tani ndryshimet në shkëlqimin e qiellit janë dokumentuar dobët, sepse nuk ka asnjë mënyrë për të mbledhur informacionin nga e gjithë bota. Për ta zgjidhur këtë, shkencëtarët përdorën informacionin e shkarkuar nga një aplikacion që gjen informacionin nga pjesë të ndryshme të botës dhe i mbledh ato. Ky informacion mund të përdoret për të mbledhur të dhëna më shumë se sa syri i lirë, e cila mat ndriçimin minimal që duhet të ketë një objekt në qiell për t'u parë. Ndërsa qielli i natës shkëlqen nga ndotja, këto objekte duhet të bëhen më të ndriçme për t'u parë. Matje tregojnë se shkëlqimi i qiellit rritet me 9.6% çdo vit. Vlerësimet e mëparshme të mbledhura nga satelitët sugjeruan se shkëlqimi po rritet me vetëm 2% në baza vjetore. Në përfundimin e tyre studiuesit theksojnë rëndësinë shkencëtarëve qytetarë në sigurimin e të dhënave. Ata gjithashtu bëjnë thirrje politik bërësve që të përdorin siç duhet të dhënat e publikuara, duke vënë dukje se përpjekjet ekzistuese për të kufizuar problemin e ndotjes nga drita nuk e kanë parandaluar përkeqësimin e problemit.